E disa rat, uita și-și povin de pleacă. Regizorët ashtu binë në skenë. Ashtu binë në skenë regizorët. Po, Edi, po, urdo, Edi. Po, po, quna. Po, prap gjumë. Prap gjumë. Ullodhët, tele. E mos e nga bëtësi si arim polar, fjem nga 5 muaj. Droni vëndet ashi. Po, Edi, se smaka e të mirë kjo. Jo mund do fletë të vendim. Nga që ullet shumë. Jo mund do fletë të vendim, do fletë. Mund do fletë këtu të vendios. Okej, vetëm flini. Shiko, po afrojët e tavurinën që mos binë natën. Gjagji, fike telefoni se do fletë. Aktorët në backstage, jeni të lirë, ti prish një gjumin, jullit dhe albanës. Nga një. A, Gjagji, Gjagji. Që kur ta shofa jo, thë kush është ky që merë. Ujku vjetër. Flini mo! Iko, debil, ik debil. Iko, debil, o debil, o debil, o një natës. Quna! Quna! Sa kërja më bërë? Sa mos bërti në një natës, o plak! O lare se i dhe dhe nuk vi mo, ha? Po e vi, dhe nuk vi mo, ta dini! Po na plasine, se s'de vjen më t'ju hajtë. Mas e vdes rrugës, ishalla. Mas e vdes në përshkall. Quna! Ora një! Fute një rrë një, quna! Quna! Po pusho, pusho. Pusho, drejq, po pusho. Pusho. Juli! Ikër, dreqik! Ikër! Ikër, burë! Qa kemur, ikër, burë, qa kemur, burë! Juli! Po, ikër, plakën dhe ikër, zot ti madhë, morë, zot! A keni zota, s'keni zota! Base, base... Shota, quna, shota, se kam një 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 të të lajnë dhe shpitë! Ikër! Që janë këto debila marrë vlakë shumë? O... Mose eqe, përdoj! Mose eqe, nuk dhe fëtë! Eliona, kërkoj një vënd për të fjedur të këqunat dhe sistemo visianin. O, zotë, po eri dhe një njëri mbajme në po se varro sa mu të pragu deres. Ba, dhe një... O, dhe një, jo në ti, po... Po, iko buri dhe u ti! Po, përshin një hejnë, më ma, dhe e ku përshin. Të lefësha lefësha! Ka pirë kjo më, qka kjo më? O, mos marrë më njeri, o zot. Po, përshoj, po. Po, mirë, o zot, po ke bëjt, dërgo dhe një dhe shkive qatë, bëjt dhe një tek. Dërgo dhe një, si këtë ka, ha, ha! Po, përshoj, bu, përshoj. Motherfucker! Po pusho të flemë, më. Quna... O, mi më brëma, Eliona, më zërë. Si, Albano. Haje, mirë. Mirë, falem dhe, mirë. Ullu, këmë se, ullu. Si galonë, si e. Mirë, mirë, mirë. Si galove, që kemi, falë. Mirë, a të zbres pak? Po, zbrit, s'ka problem. Më falem dhe. Juli. Falë, falë, qaj e më mirë tje? Që? Halë të uajtë. Më falë, o Juli. Më falë, o Juli, o Juli, po që është kjo, letër Juli këtu dhe flëmë bashkë aty në të dy shke, shtemi bashkë aty. Hajtë, mere aty i gotën. Po, pëse i kështë ardhëm? Do kënaqemi të dy këtu bashkë. Më falë, shiko, pri. Dhe gjo, të rion këtu do me thënë me ty edhe leti iki Juli aty. Dakor, dakor, ikti. Hajtë, mirë. Qaj të bëmë, më? O, quna. Quna, quna. Që e të bomë, më? Së më delje sapi, më dijonë. Po se në ngrijet këtë fati. E, kush është këtë fati? Po, quna. Albano, hajtë pak lutëm. Urdo, jo. Po. Urdo. Urdo, e di unë gjdo tipo kam Julin sot e së ndimoj do të. Mi pra mjëm, Gjonja. Ka marrë do t'i kërkoj një ndërë. Po? Po, nuk është ndërë, ta shikore, duan të dyja palet, është të kënajsi. Në gjish fia, do flej Juli aty, po Juli kësa e radhe, ne do dy do flem këtu. Po, së është problem fare. Më duhet një vënd për të fjetur, po e dua për një kushuririn tim, në fakt, do s'il një kushuri. Dilash nuk kemi asim, dilash, vazhda. O, Albano! Nuk kemi asim. Po ti ku do veshti, ku do fleshti? Po gjo, unë nesër do të njësëm për Paris. A, du i kështë Paristi? Edhe këtë kushurin në na i lesh neve këtu. Ti përvejt do i k e ne të majmë këshurin të në tu. Albano... Ti në Paris në këtu. Po ha pra për mua, unë të të është për blej. Okej. Në me thënë të asil?
Po po do mash për blesh jo të sjellsh atë, po do marrësh gjithë sojën e sorollopin ku i ka sillit u linjë muaj. Okej, okay, mirë, faleminderit. Son po nisem. Kam për valizët gati dhe po iki. Okay. Shumë faleminderit tash publik. Mua. Ika. Më fal. Më fal se s'kemi mbaruar. Ço? Ky kushëriri jot. Ha. Që po shkon ti në Paris, domethënë. Po nisem gjë. Se nuk flet e shtëpia jote. Po jo, se ashtu kuptohet për jeshkën e marrin direkt aty te shtëpia pastaj. Kush me motor? Po policia më. Policia kujt me motor? Policia do marri kushuririn tim po ta çojë te shtëpia, kuptohet direkt po, o Juli. Po çka punë policia me kushuririn tim? Po bëri një sherr mbrëmë ai, edhe kështu si pa dashje plagosi njërin vrahë një 12 tjerë dhe po. Dale. Prit me priti, priti wow. Me zemër, priti. Po Albano më thot ta sjell më. Po ta thot, ta. Bisian, ke pasur një jetë plot me aventura. Je kërkim nga policia, më shërë. Hajde. Le pse çapus. Faleminderit Albano, mua. Ciao. O, më fal, ma thuj dhe një çak ishte kjo këshuri, çdo jetë më mbajt. Plak ka vrar 12 veta, 12 vet. Kush? Po shoqë. Mos u shqetëso. Mos u shqetëso. O bës, falja, keni kapës këtu. Jo, s'kemi kapës, se ham kivje dhe jemi këshu. Jo, jo, a me rriveshi, a keni kapës që t'kap kur levis, kapës. Po jo, pra. O bës, kapës që t'kap kur levis, ti t'kap, a jo, si levis. Jo, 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 e bëjmë regullisht këte për thot. O, shqipta. Ora këtë më... A, kapës, jo! S'kemi kapës, se nuk i ndërim roba dhe balkon, kemi nga këto aplostat që japët edhe me gjumit dhe i vëkshu, s'ka nëve për kapës. Juli, ti e një mirë këtë ratë, ti që me ragu në Albano. Një sekund, Albano, më lërë mua se merën vesh me to. Më fali, Juli, do në vrasi? Jo, nuk të vret. Nuk të vret në shpi. Nuk të vret në shpi. Edhe njerë, ju lutem ta sqarojmë situatën. E ki fjallën për kamera. Po, nuk kemi kamera, pa merak fare. Atyre, më falë, ju si e keni emrin? With France. A, pra ne shko ka në Paris ajo, se ka emrin France kjo. Si e ka France? France. Të rish si në shvitatë, vaj. Po, normal. Mos qajko. Mos ki frikë se nuk të vret, Albano. O, bas, normal që të rish në shvitatë, ka pëllat 800 euro asaj vaj si erdi këtu. Për i na. 800 euro! Nuk vret si Juli. Nuk vret në shpi, thash. Nuk po, të vret në shpi. Qanë bëthaj në shpi, apo në shpi ajtë vret. Po së të vret, po se i një fungë ta të shi nuk... Se më ndodhin mua këto, zotin. Albano! Ej, plak, me këta lirëshëm, më shifë mu që, lirëshëm. Voj të regojë frikë të kafshon, shifë mu. Mi. Franco! E bës! Do në gjohë me pi, laj? Jo, rëp, tjo, jo. Mi. Franco! Do në gjithë të pishve, la? Se të bë, mëra! Mos majtë si shtu si vajzë, mëra! O, Juli, më do më rasi. Franci, plako, ullu, shtriju, o, Albano! Albano, mos qaj kokën! Ej. O, nuk të vret në shpi. Nuk e bëjnë të janë burra, nuk të vret në shpi. Unë po shtrijem të flini bashkët. E, fli, mos ki vera këtë. Fli, i sjetër. O, bës, fli, i sjetër. O bës, thash fli qëtë, që s'flem? E që më gjithë... O, thujt fletë tirët! Juli do më vrasi. Hajde këtu, shko shtriju atje ti, shko shtriju atje. Se flejë unë këtu mërë, se më lujti, më mëndë që më lujti. Franci, pa merak Franci, ja. Jo, më shkini merak jurë, pësut, s'ka merak rë. Ja, më flejë shoku këtu, ka gjo më të rhashme se ka që... Juli. Ja dhe ja, stekun. Më falë, pëse s'flejë si njëri normal kërë? O, Juli. Më shtiju ti! Në në vrasë. A që më që më ndërë. Okej, Albano, hadi këtu. Nuk të vret në shpinë, më. Nuk të vret në shpinë? Nuk vrasin shpikëta. Ullu me te, ullu këtu. Shiko, mere me të mirë, thuj, do me pina i gjone i sënë. Okej. Ej, Franco! Herë. Natë në mirë vlaj. Natë rëp, flirë, po mërë këmë, se spre kushër, hetë sfitin rëp. Natë në mirë vlaj. A keni ujtë shpirët? Urdhëra? A keni ujtë? Po, Shqipria ka shumë ujtë, kemi detin Adriatik, detin Ion, kemi liqenin e Shkodrës, kemi detin e Ohrit. Po, bës? Urdhëra? Se për të të pritë për horoskopin, bës, më fëllë vërë këtë. Po të pritë Shqip, a ke ujtë, me pirë, me futë stomak. Po. Po, në e pra. Falem derit. Fal, e do me gota për me shishe?
O, rap, mos të talë me mu, rap. Jo, nuk ta, o, Juli, do më vras? Shishe! Shishe! Nuk të vret në shpi, mor, bur, nuk të vret në shpi. Nuk bot laf, mos dil jashtë. Po dole jashtë a ongre. Do jashtë për blimu, si sham njëri virgjër, do jashtë për blimu. Po mos ma derdhë ujnë, mor. Sa keni, mor, rap? Jo, s'keni që? Po pëse sre... Si, si, qa keni, thot, qa do kemi ne? Po si gatë shtep, pëse po këtë, pëse s'le zhumë jërë në lërat? Fle zhumë të shetës! A ju, Juli, do më vrasi në shpi. Mo nuk të vret në shpi tjetëri, mo burë një fu në burë. Mo s'dil jashtë, nuk të vret në shpi. Ku të flej? Flej në shpi tati, mu më pitë ku të me flej ti? Mo nuk më flej, të themë në vërtetën. O sa ki... Sa kje si më provokon njerë që shto të fojnë si bajs? Të provokoj mu burë. Po më provokon qa mu dhe me mzujt ti, a? I mut, jo, qa fjet? Dhe me mzujt ti! Me të gjujt unë ty? Kujton si jam ashtona! Jo... O! Jo, Juli, do më vrat. E, në vrati. Nuk të vrat në shpi, jo, për re se bë kotë. A je sigur se më ka drejtu pistoletën? O, po t'lau, mu të me mëzhujt ti të me mbëll ke livirin, mu me mfut, me mbëll i gote përse eee! Nuk ishe vërte që usë jam gata, dhe po t'isha nuk je tipi im. Po pëse më përdreve shprash tu? O, s'po lëviz fare, varofsha familje, nuk po lëviz fare. O, do t'vras pa tem, se ka vrat 8 vetë, bram! Ej, ha, ej, ej! Ej, ha, ej, ej! Ha, s'ka, nuk e shkep, jo, po... Nuk të vret në shpi, nuk të vret. Jo, me që më ka fut pistolete në goj, thash mos ka ndërmëndë më ra... Pa, prap, mos bë buda, ta vazhdojmë, ta vazhdojmë. Po që kemë, nuk të vret shpi, a po të vret e i gjallë? Më falj pak, ku shesh kjo si thot nuk të vret shpi? O, ti hut, sa kjo si ti të fut nuk të vret shpi? Po të vret shpi, po të vret shpi, po të vret shpi, Zveç shpi, zveç shpi! Po prana qa u trapi, zveç shpi, zveç shpi! A zveç se mos u treq! Ku duke vjeni ase eni, në kajnë aty ku të vrau, pis! Ha? Nuk të vret në shpi, e? Nuk të... Nuk... Stare, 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 stare... Qe i tu bohë? Qe i tu bohë, mërë burë? Se plasa tani! Jam galushe, jam galushe, jam... Jem galushe ti? Stare në shpi! Starete spi, starete spi, do e fikës atë telefoni, sa më rritë një bërë! Urdra! Albano, nuk të vret në shpi, Albano. Kus nuk të vret në shpi? Nuk të vret në shpi, asë një... Eti, ika mea! Kus nuk të vret në shpi? Kus shkon? Kus shkoj? Po, nuk vret në shpi tjetëri, po! Po, nuk të vret në shpi, mor, Albano!